por edhe pushuesit e ndryshëm në qytetin e Pukës kaluan një mbrëmje ndryshe prej të tjerave në atmosferën e koncertit festiv Flande Bjeshke, i cili erdhi buzëmbrëmjen e freskët të këtij gushti në qendër të qytetit tonë. Institucionet kulturore të bashkisë së Pukës krijuan një atmosferë feste duke tërhequr vëmendjen e qytetarëve të cilët të gjithë së bashku shijuan numrat artistik pjesë e repertorit të kësaj veprimtarie, e ndërthurur mes këngës, vallës, instrumentit e pjesëve humoristike, pa lënë pas dhe interpretimet kushtuar Pukës. Pukë e dashur, vendimja ime, ku jam rritë në hale e gëzime, po të kam shpirë, të kam sy, po jam i lumtur si të kam dy. Kush si ti ka pjesët e dalta, fjalët e hamla po si mjalta, ma si pysh, duket thella, gjelozi të arta një njera. Vend për vend në të troje, për të para, gluka kroje, ka falsotin për të vi, armë të tokë, në tokë, flojë. Tingujt e bukur të instrumenteve të ansamblit Puka të përgatitur mjeshtrisht nga i madhin Due Shyti, sollën një honën e dikurshme edhe në fladet e epuhizave të festës së mbrëmshme, një tregues ky se tradita e bukur ende vijon. Pjesët humoristike të regjizorit Fran Vukaj, por edhe vallët plot humor të koreografit Reza Hoxha, u dukë se ndezën atmosferën në sheshin tërbunit të qytetit të Pukës. Ndërthurje e brezave në veprimtarinë artistike të radhës ishte një tregues, se Puka vijon rrugën e saj tradicionale në evoluimin artistik, duke treguar se shpirti burimor i malësorit pukjan, por edhe talentet nuk i mungojnë Pukës, ata thjesht kërkojnë inkurajim dhe mbështetje. Atmosfera e ndezur e kësaj feste që zgjati për më se 120 minuta ka spostuar shpesh festën edhe tek ardhshësit pukjan dhe emigrantët që u bën pjesë e kësaj veprimtarie. Interesimi i qytetarëve të Pukës tregoi edhe një herë se Puka dhe pukjanët e duan artin dhe veprimtaritë artistike, të cilët vitet e fundit janë shtuar ndjeshëm kryesisht në qytet. E për këtë një falënderim shkon nga ana e bashkisë edhe për të gjithë ata që edhe në pushimet e verës menduan për veprimtari të tilla, duke qlodhur e argëtuar se do pak qytetarët, pushuesit, por edhe migrantët që janë kthyer pranë familjeve të tyre në këto ditë vere. Sa përmend edhe koncertin gala Vladi i Pleshëve. Të shumë, ka lërë që një blame të shumë, e dhe një lërë të më këmërëse. Një pleshë të begatë, shpirtore dhe ekonomike.